erdhi tani në këto momente? Tani, ky aksion erdhi mbas një hetimi. Hetimi ka rreth 6 muaj që ka nisur. Është një hetimi nisur mbas informacioneve, mbas denoncimeve që kemi marrë dhe nga media. Në hetim janë përfshirë disa metoda speciale, si që janë vëzhgimet, përgjimet, blerjet e stimuluara. U konkluduar që jemi në fazën që ne duhet bënim disa kontrole. U përzgjodhën 30 subjekte për cilët ne kishim indicje që... Të 30 subjektet janë në Tiranë? Të 30 subjektet janë në Tiranë, në zonat ndryshme të Tiranës, nga të cilët 90 subjekte rezultuan që kishin mallrat e jashtëligjshme në posedimin e tyre dhe në përdorim. Kur thoni mallra të jashtëligjshëm, botoksi është njëri prej tyre? Konkretisht, botoksi është një mall i cili nuk është i licencuar. Po ju pyes në termin popullor për të informuar edhe publikun, po në termin terminologjinë mjekësore është botulinum toxin. Pra është një toksin e cila paralizon muskulin dhe nuk e vendos atë në lëvizshmëri. Ndërkohë lejo që të prezantoj edhe avokatin që e kam në lidhje Skype, ma konfirmon regjia Arbër Hoxha. Avokat, mirë se vjen në bisedë. Po. Përshëndetje Flori. Kënaqësi. Tashi konkretisht, kjo është një preparat i cili nuk është i lejuar nga agjencia që merret me kontrollin e mbarnave mjekësore. Do thotë që është i jashtëligjshëm për përdorim në Shqipëri. Dhe do thotë që është edhe jashtëligjshëm për tu eksportuar, për tu importuar në Shqipëri. Për tu importuar. Mbas kësaj ne bëmë hetimin, shtrim hetimin në gjitha këto subjekte. Rezultuan ishin të dyshuar si thash 30 subjekte, u kryen kontrollet paralelisht në të gjitha subjektet në të njëjtën kohë. Atë cilat 19, si shtash, dollën me... Me që jemi këtu, sa ko ka që bëjnë këto hetime? 6 muaj kanë që. 6 muaj? Ky hetim ka që 6 muaj. Vetëm ky hetim ka 6 muaj. Mund të ketë edhe hetime tjera, ky ka 6 muaj që... E kuptaj. Si ka qenë reagimi i administratorëve të subjektëve mbas këti aksioni? Sepse duhet ta themi, për publikun ishte pak shokues në aspektin që ishte hera e parë, nuk e di nëse edhe... Kjo paligjshmëria në fakt të çuditë dhe të bëjnë që të gjithë çështjen e bukurisë ose të paktën siç trumpetohet në media dhe siç reklamohet, ta rrëzoj që nga themeli. Dhe më thënë që ne pas kemi punuar dhe pas kemi promovuar paligjshmëri. Nuk e di në jam e gabuar apo jo. Unë nuk jam ekspert i bukurisë, as i preparateve të bukurisë. Unë jam ekspert i policisë. Patjetër, sigurisht. Do të thotë për mua ky preparat është jashtëligjshëm. Do të thotë drejtoria për hetimin e krimit financiar nuk merret me hetime të veçuara të vogla, merret me hetime pak a shumë më komplekse. Jemi angazhuar këtë hetim për shkak të kompleksitetit të tij dhe për shkak masivitetit që ka. Siç ju thash, të bësh 30 kontrole në një ditë, në një kohë, në gjithë Tiranën është pak e vështirë, do të thotë do të kesh edhe forca edhe asete dhe kemi pas dhe angazhimin dhe mbështetjen e prokurorisë Tiranës për këtë rast. E kuptoj. A ka patur denoncim nga qytetar? Denoncim në këtë rast nuk ka pasur nga qytetar. Nuk ka patur. Pra, në konceptin, nëse mund ta themi, në konceptin qytetar nuk është gjithashtu e jashtëligjshme. Shiko, qytetari nuk e di nëse ka konceptin e asaj që injektohet në trupin e tij. Ai shkon për të marrë një injeksion të një preparati i cili i zbukuron pamjen e tij. Në aspektin policor, preparati është jashtëligjshëm. Dhe me bazën e kësaj u ndërtua hetimi dhe u arrit në këtë konkluzion. A dini ka administrator që ishte jashtëligjshëm? Patjetër që e dini. E dinin? Po patjetër që e dinin. Pra kanë qenë koshient për këtë gjë. Pse vetëm në Tiranë? Po sepse në Tiranë u ndërtu procedimin. Në Tiranë kishim informacionin, në Tiranë ishin qendrat. Nuk ka informacione rrethinat, zonat e tjera? Po ndoshta mund të ketë hetime edhe për zonat e tjera. Mund të ketë edhe për zonat e tjera, pra jashtë Tiranë. Mundet. Mos e dekonspirohet ti, mëse është në fillim, me sa kuptoj. Unë e pyes zotin doj, pastaj ai ka gjithë fleksibilitetin të më jap përgjigjen, unë kam detyrën që të bëj pyetjen. Imagjino Flori kur kjo ndodh hapur në Tiranë dhe madje bazuar dhe në fushata marketingu, imagjino në përrethe çfarë të monitorimi. Jo, mua më shokoi, domethënë dhe më bëri të ndjen dhe në faj si pjesë e media sepse vet media me fushata marketingu promovon gjëra të tilla pa qenë e njohur me ligjin. Dhe që këtu fillon një gabim jo i vogël, domethënë dhe që tregon që ka një mungesë të theksuar monitorimi, aq më tepër siç vetë theksove në hyrje të kësaj hapësire që kemi pasur raste dhe injektimit direkt live të substancave të tilla siç është edhe botoksi. E vërtet. Ka një aspekt, domethënë përgjithsisht nuk është sekret e timor, thuhet për shkakun që një pjesë administratore domethënë justifikon me faktin që klienti e sill vet produktin. Dhe duke sjellë vetë produktin, unë kryej shërbimin. Pra, një shërbim që ata presupozonin që justifikohen me idenë që është klienti që që
për cilin ishin licencuar ta ushtronin. Koncepti është i preparati. Preparati aktualisht nuk është i miratuar nga, si thash, nga... E kanë denoncuar klienti? Nuk e di. Administratori? Pra ju thoni që justifikohet administratori apo mjeku apo cili do që injekton, thot që mua ma sjell klienti. Ju ja keni kërkuar ta denoncoj këtë klient që e paska marrë këtë produkt kontraband. Shiko, pra e ka futur këtë produkt në një mënyrë apo në një tjetër? Dhe sa janë këta klientë? Pika kufitare ka hyrë, së sa i... Dhe jo, ne nuk jemi në fazën që ne i themi administratorit denonco klientin. Ne jemi në fazën që ne po ngrumbullojmë prova për administratorët. Hetimi është kompleks dhe hetimi, po themi, është në fazë zhvillimi. Do më thënë, mund diskutohet implikimi i administratorit, diskutohet implikimi i një kompanije që... Sa dëm ekonomika si okay? Keni bërë një analizë? Nuk kemi bërë për logaritjet saj. Nuk kemi do të një analizë mirëfilli se sa dëm mund të këtë shkaktuar dëm ekonomik. Dëm shëndetësor, ekonomi shëndetësor, në shëndetësor, po për sa kohë që ka shkuar vetë klienti aty... Po, ama kemi shtete si Britania e Madhe, cila ka qenë promotore e injektimit të botox, se madhi ka vënë një kufi moshe që në qofse deri dje dhe minorenet me dëshirën e tyre mund të shkoni dhe të injektoni substancat të tila, ata e kanë hartuar dhe kanë miratuar një ligj në domën e ulët parlamentit që duhet jetë mbi 18 vjeç dhe sigurisht që dhe me informacion dhe miratim nga prindi dikush, një vajzë ose një djalë mund të injektoj substancat të tila. Do me thënë që shteti duhet tjetë promotor larë fushatave reklamës dhe asaj që klienti do apo nuk do. Klienti mund dojtë bëjë shumë gjyra, apo që nuk ta lejon. Ka vajzë që duhet të bëjnë gjoksi me silikon teta, mjeku i thotë ndalë që së në bashkë të lakurizore, ka që është fiziku jytë. Do me thënë, duhet ketë një stop lidhur me këtë. Dëshira dhe ka që pa monitoruar për ka që shumë vite dhe promovuar dhe në media, më bëndë e unë të ndjeve të në faj. Që jam, kam qëmë pjesë e kësa e reklame, pjesë e të tërës. Do i bëjë një përë një zonë ndojë, po pas taj ju mbetet ju që të me jebni. A është kjo një, pra fakti që ka ardhur tani, ka ardhur ka gjivonë, ndërkoj që diskutohet, botoksi ka qenë një komunikim shumë i gjatë me pacientët edhe me media. A është kjo një aksioni policisë, për cilën arsye tani? Përse tani? Përse jo për para dy vitash? Dhe gjo, duhet dhemi parasysht një fakti. Ky është një procedim bas cili të ndërtuaj një aksion. Ky nuk është aksion mbi fillimin dhe mbarimin e botoxit. Do më thënë, ne jemi strukturë që ndërtojmë një procedim. Dhe në bas të ati procedimi, ne ndërtojmë punën dhe godasim subjektet. Ne nuk them, ne këtë procedim, ne nuk e nisëm për të blokuar apo për të lejuar një fenomen. Do më thënë, për këtë procedim mund të ketë 20 procedime, Prokuroria Tiranës, Prokuroria Firit, Prokuroria Vlorës, po hetë supozime. E kuptoj, po unë po flasë të Tirana, të Tirana si qëndra. Po mund të ketë edhe Prokuroria Tiranës procedime tjera. Të tjera të më përshme? Për këtë subjekt. Do më thënë, por emrat që ju keni kapur në këtë rast, janë emrat të cilat, janë emrat shumë të njohur për median edhe në industri. Duhet të ndajmë fenomenin me preparatin. Kupton?